Se vet sa hinan banis. Po bese kesh mi blit në speca po. E, ngom, nuk gëzën ma aeroplan. Kush? Jo, jo, s'gëzën. Kush? Po, që te brenë autopus, e jepja shoferit numrin tem, a e pak para se më orë këtu, ma bën një tele dhe në talimar. Po, qa është vloja? A e bëma alal se pët pëjtë e losheveç, valohi te dit që s'moj pata. Nuk moj. A e vloja, më fola e njëm. A e dhe tëngë. Ku ke gjil? Që ishë moj e ku ke, po t'jam se veç shkë gjil blinë speca. E qa ke bokshtu o gjil, po një t'kom tha speca për të rshi. Pse a mos jënë kip të reja, mos o nëjfar lohë në a. Speca jënë. Jën. Po pisho në gjilë, zionë speca po nuk bojnë ta për të rshi si prishë në gjilë. U, në me, ma si po vi kanona, thujlet na bjen dhe të rshi. Kush mëre të tha që po vjen nona, kush të tha? Po ti te a fullen telefon si the që të nona në autobusër e djenë si së me i pato? Nuk i thash mëre për nona me gjitë në autobus, po i thash specat në të rshi me gjitë në autobus me mi pruknej. Qa bre? Si shdo vjet që shmë me qëjke specat në të rshi. A petë si vjetë më në bina? Bude? Falim dire që mjë për në paska hek një kasa vetë mirë. Sa e se ke me i qumë aeroplan, për thash jo me shva se të loshet duhet. Me shva, me autobus si gjithë. A me luva që po vjenoma, për jo edhe specat mirë kokën. Po se u gëzuve ti shumë që vjenoma ja. Po bre gjelu gëzuva, për na i në ndeta nusë të reja valoj me juve. Mu gëzu që po vje vjera, a jo politikë se se dani. Mos mu gëzu a me konona jo të ishe gëzu. Qysh mja bona kështu? Për zotën, hajt Allah i le.